Sot në Toronto, për herë të parë nga institucionet shtetërore të Kosovës, përkatësisht nga konsulanta e përgjithshme e Kosovës, në bashkëpunim me organizatorin e njohur Canada Trade Link, u organizua konferenca për investime në të cilën morën pjesë kompani prestigjioze kanadeze. Në këtë konferencë mori pjesë edhe delegacioni i Republikës së Kosovës, i kryesuar nga ministri i ekonomisë dhe zhvillimit Valdrin Luka. Deputet janë Sala Berisha Shala, kryetari i bordit të Trepçës Ardian Syla, si dhe Sami Boroci, këshilltar pranë Ministrisë e Ekonomisë dhe Zhvillimit, të cilët ishin pjesëmarrës gjithashtu edhe në samitin e mbrëmshëm ndërministror, në të cilën morën pjesë mbi 30 ministra nga embarbota nga fusha minjerave dhe energjetikës. Konferencën për investime e hapi Stephanie Swab, drejtoreshe e Canada Trade Link. Organizant kjo e njohur që përfaqëson kompani gjigande të biznesit në Kanada. Ajo çmoi këtë iniciativë të konsulantës së Kosovës për të organizuar së bashku këtë konferencë, e cila hedhë themelet e para të bashkëpunimit për kompanitë ndryshme kanadeze të interesuara për investime në Kosovë. Konsulli i përgjithshëm i Republikës së Kosovës së Donat Syla, në fjalën e tij ndër të tjera tha se ky është hap i madh dhe shumë i rëndësishëm që do të fuqizohet edhe më tepër në krijimin e mundësive të kompanive kanadeze për të investuar në Kosovë. Ndërsa ministri Valdrin Luka bëri një prezantim të rrethanave të biznesit në Kosovë, legjislaturën e përshtatshme për investimet e huaja përfshir ato kanadeze. Garancitë ligjore dhe fuqinë punëtore, pasuritë nëntokësore që ka Kosova me theks të veçantë Trepçën. Vizita arsyeja kryesore vizitës sepse tashmë në vitin 2018 dhe në 2019 kemi bërë disa lëvizje pozitive sa i përket legislacionit në Kosovë, por çfarë është më rëndësia dhe potenciali Trepçës, sepse Trepça, siç e dimë, në parlament është aprovuar statuti dhe tash është në regjistrim me sipër pa në proces, dhe besoj që këtë javë dhe kryet regjistrimi dhe kjo i hap derë pra të gjitha bizneseve që të inkuadrojnë kapital privat pranë në Trepçë. Dhe këtu ishte edhe qëllimi kryesor që ta promovojmë potencialet që Trepça ofron tek investitorë serios kanadez pra që ishin këtu edhe në konferencën dje. Kishit edhe një bashkëbisedim në këtë takim sot me përfaqësues të biznesit nga Kanadaja, cilat ishin ato shqetësimet e tyre apo pyetjet që i prekuponin ato? Si që pa, më thonë, kërësisht investitorët kishin dëshirën të dinin më tepër informata sa i përket aftësisë punuese në Kosovë. A ka kapacitet të mjaftueshme njerëzore për një investim të madh, për shembull, që mund të ndodhë, që mund të bëjë disa qindra vende punës. Si shkullohen të rritë Kosovë, çfarë është edukimi sistemi edukimit në Kosovë. Pra gjitha këto ishin disa shqetësime që ata i ngritënin dhe ne mendoj që edhe i shpjeguam qartë se ku jemi. Po ashtu kishte edhe pyetje sa i përket legjislacionit në përqi rregullave që ishin ambientale në vend. Pra ka shqetësime me bazë, mirë po Kosova ka përparuar zakonisht shumë sa i përket rregullave dhe legjislacionit, sepse ne e dimë që kemi gjithë legjislacionin jon është shumë i përshtatshëm atë të Bashkimit Evropian që i përshtatet normalisht edhe investitorëve nga Kanadaja. Kjo vizite juaja dhe aktiviteti deri më tani në Kanada thjesht hap dyert apo ka edhe diçka konkrete që do ktheni në Kosovë me diçka më konkrete nga ky takim me biznesmenët? Jo, kjo ka karakter më tepër vizit punuese dhe promovuese, por sot u pajtua me presidentin e Canada Trade Link që ta bëjnë një vizit zyrtare me rreth 20 biznese gjatë këtij viti dhe jemi duke tentuar që në muajin shtator pra të vinë këto biznese kanadeze për ta parë potencialin edhe realisht në teren. Është ndryshe kur një vizitor apo një kompani minerare pra vjen në Kosovë dhe ne shkojmë me fusim në Trepçë brenda në minier dhe e sheh potencialin realisht, është ndryshe vetëm me fjalën e prezantim. Prandaj ne do ta mirpresim këtë delegacion kanadez, që tentativet do të jetë muajin shtator. Shumica e atyre pjesëmarrësve që ishin pjesë e federacisë dhe shprehin interesimin e tyre për të investuar në Kosovë përmes pyetjeve që i shtruan gjatë prezantimit që kishte ministri Luka këtu, u pa që ishte një interesim jashtëzakonisht i mirë edhe për shkak të përshtypjeve që i kriju. Këtu patëm rastin të shfaqim ose të shpalosim klimin e të bërit biznes të Kosovës, sidomos në sektorin mineral dhe jo vetëm, për dhe në sektor tjerë për cilët Kosova ka nevojë për investimet e huja, serioze. E falenderoj shumë dhe ju përgëzoj edhe juve, edhe konsulatën që për herë të parë marrin ngjarjet e tillë me investitor potencial dhe për kaq kohë të shkurt sa është hap konsulata Kosovës
në Toronto ka arrit që ta bëjë një organizim të tillë. Në këtë rast një falënderim edhe konsulit Donat Syla dhe bashkëpunëtorëve të tij që ishin jashtëzakonisht në nivelin e detyrës dhe na mbështetën neve si delegacioni i Kosovës për të qenë pjesë për të ndërtuar dhe rjetë dhe komunikime me bizneset dhe me investitorët për cilët ka Kosova jashtëzakonisht nevojë. Është vërtet që në Toronto dhe në Kanada për herë të parë nga institucionet e Kosovës, respektivisht nga konsulata e përgjithshme e Republikës së Kosovës në Toronto, po organizohet një event i kësaj natyre, ku ftohen bizneset dhe palët e interesuara për të kuptuar më mirë ambientin e që ofron Kosova për investime. Ka qenë një punë, të themi drejtën, mjaft e lodhshme deri te ardha te kjo pikë, ku kemi pasur një bashkëpunim të shkëlqyer me Canada Trade Link, një organizatë shumë kredibile këtu në Toronto, me përfaqësues dhe me emra që kanë rating shumë të mirë. Dhe si që patë edhe pjesëmarrja e delegacionit të Kosovës ishte mjaft cilësore dhe prezentimi i ministrit Luka, ku shpalosën të gjitha potencialet dhe mundësit që ofron Kosova për investitorët e huaj. Ky në fakt nuk do të jetë vetëm aktiviteti i parë dhe i vetëm. Ne tashmë, siç e dini ju, ne kemi më pak se një vjet, më pak se 6 muaj që kemi filluar punën aktivisht. Mirë po, ky do të jetë vetëm njëri nga aktivitetet që në vazhdimsi do të mbajmë për të ndërtuar ura komunikimi dhe fuqizimit të raporteve me Kanadon, sidomos në fushën ekonomike, ku interesit dhe potencialet e investitorve kanadez janë shumë të mëdha, vetëm duhet të gjetur mënyrat për t'i afruar ata në vendin tonë. Ka një shpresë, ka një dritje jeshile për më shpejt që Trepça t'i rikthehet ajo fama e dikurshme dhe të jetë ai promotori i ekonomisë kosovare? Po, ka shpresë, Trepça ka legjislacionin e vetë, ka ligjin për Trepçën i cili është miratuar nga Kuvendi Republikës Kosovës në tetor të vitit 2016. Trepça është pranë regjistrimit dhe ekziston edhe legjislacioni tjetër në Republikën e Kosovës, siç është ligji për investime strategjike, si dhe legjislacioni tjetër që hap mundësinë e investitorëve potencial për investimet në sektoret e rëndësishme të Republikës së Kosovës. Njëri nga këta sektorë është sektori minjerave, minerale, pasi që ne dimë që pasurinë më të madhe në Kosovë kemi pasurinë nëntoksore. Prandaj ekziston legjislacioni, ekziston shpresa që Trepça të kthehet në kapacitetet prodhuese të cilat i ka pasur edhe në të kaluarën. Pas përfundimit të kësaj konference, ministri Luka zhvilloi një takim me zëvendësministrin e energjisë së Republikës së Turqisë, Mitant Canzis. Nga ky takim të dy palët rënë dakord për fillimin e bashkëpunimit në sektorin e fjalë, i cili ka për qëllim sjelljen e investitorëve serioz në vendin tonë. Ndërkësh në ambientet e konsulantës janë zhvilluar takime me kompanit Avrupa Minerals dhe Trevali, të cilët kanë shprehur interesim që të orientojnë investimet e tyre në Kosovë në fushën e minjerave.